Wie viele von denen sind gewaltbereit? Ministri i Gjermani i punëve të brendshme Thomas de Maizeri ka kërkuar të bëhet rishikimi pagesave që u jepen azil kërkuesve. Ato sipas tij janë të larta dhe joshin refugjatët nga vendet e varfra për të ardhur në Gjermani. Ministri ka arsyetuar këtë kërkesë në një intervistë për televizionin ZDF, duke thënë se kolegët e tij europian i kanë thënë se standardet në Gjermani janë shumë të larta. Dhe kjo do të thotë se ne na duhet një debat mbi standardet europiane të dinjitetit njerëzor dhe të pagesave. Me këtë rast ministri nuk kalon pa përmendur klishen shumë të pranishme në Gjermani të kohëve të fundit të krahasimit të ardhurave në Shqipëri dhe në Kosovë me paratë e xhepit që jepen në Gjermani. Refugjatët në Gjermani paguan aq sa paguhet për shembull në Shqipëri ose në Kosovë një polic për një muaj. Ne mund të japim më shumë ndihmë, ndërsa për sa u përket parave të xhepit, është një çështje që duhet ta rishikojmë. Paratë që u jepen azil kërkuesve arrin në 140 euro në muaj dhe ato janë menduar për të përmbushur nevojat themelore të jetesës së përditshme. Ministri ka thënë se kamet e refugjatëve duhet që të mos japin shumë para dhe aq më pak t'i paguajnë paraprakisht. Ministri i Brendshëm gjerman ka paralajmëruar se paratë mund të shkojnë në duart e trafikantëve.